Ndjekim Belind Këlliçin në protest. Dëshmin për një ndërvjetet më të mbarë të shekullit, për inceneratorin e Tiranës, ku Erjon Bediaj, është pronar faktik i saj si përmarje korruptive. Për 6 orë në radhë, a i ka deponuar para prokurorëve në lidhje me këtë vjedhje e cila për nga përmasa dhe lojë është unike në të gjithë Europën dhe botën. Një lutem, kush ka protestu si një lutem, nuk ka zhe me forca dhe rendit. Një lutem, policia është me ne. Një lutem. Policia e shtetit zbatoj ligjin dhe të arestoj një hajdut dhe të qërë të kërëve. Të zbatoj ligjin dhe të marri një bandit të kapur në mjedi në Telegram të nga vjenur 30 milion euro. Thank you.